lidhje me sistemin. Ka një të keqe, fat. Po. Vetëm një ka? Shoqëria e zgjedh sistemin zgjedhor për të adresuar problemet që kanë në një periudhë caktuar. Për fat keq, këtu në Shqipëri çdo parti preferon atë sistem që i jep avantazh zgjedhor, si ti fitoj zgjedhjet. Po të pyesësh 30 parti, 30 sisteme ndryshme do të kërkojnë, edhe s'do të gjendet konsensusi, sepse nisen nga interesa të ngushta. Ky që kemi shprovuar i dështuar tani, për të garuar hyn zotë spa, nuk hyn për të humbur. Ne kemi shprovuar, do ketë ambicet e veta. Nuk ka sistem që s'është provuar në Shqipëri. Jo ka. Ka nuk ka sistem ka. Që është nuk është provuar në Shqipëri, ka. Po ta them. Ta bëjmë bash bisedim. Por nuk ka vullnet politik për bërë zgjedhje të lira të lirshme. Mbaj mend këtë.